Përshëndetje të gjithë fan lover, mirë se keni ardhur në FunDay dhe për këtë ditë do të nisim kështu si kundër çdo ditë tani. Më takimin tonë të përditshëm nga hëna të premte për 2 orë do qëndrojmë së bashku, nisim një tjetër javë, shpresoj shumë mos ketë temperatura shumë të larta që ne mos lëvizim dot as në punë, as në një impenjim apo nga arsim tjetër. Duke shpresuar që java të nisë mbarë dhe bukur për gjithë ju dhe bëni mirë që t'ja injektoni vetes në dëshirën pozitive për të nisur gjëra të këndshme edhe me shumë dashuri e para punës mos e vrisni mendjen për asgjë. Çdo gjë kalon ashtu siç vjen edhe problemi lind bashkë me zgjidhjen. Dhe e dyta dhuroni shumë dashuri dhe jeta shumë e shkurtër për të bërë qendrim kundrejt gjithë secilit. Duke shpresuar ndër të tjera që të keni kaluar një fundjavë shumë bukur, njerëz keni shëtitur, keni marrë rreze se ju apo deti është destinacioni preferuar në fundjavë ku temperaturat janë vërtet shumë të larta. Do të rrim së bashku edhe sot për 2 orë, sikur ne jemi non-stop bashkë në rrjetet sociale, në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në website-in Tv ku edhe strishat aty lart na ndihmojnë si ne mund të bëjmë pjesë e njëri tjetrit. Nuk e di sa nga ju ka qenë të sintonizuar në 105.7 për shembull ditën e dieshme në 10 mëngjesit, në aty po transmetonim dhe po sillim njëkohësisht 10 këngët më të mira të javës shqiptare nga vendi 10 tek vendi i parë. Ju jepet kështu mundësia për të votuar aktualisht këngën tuaj të preferuar shqiptare. Nuk ka ardhur akoma periudha ku na bombartojnë artistët me këngë dhe me produksione muzikore të reja, se ajo gara kush do ta ketë verën në dorë. Gjithsesi mund të votoni në tv.al/10 këngën tuaj të preferuar. Konkretisht, çfarë do të ndodhë sot në FunDay dhe çfarë kemi rezervuar për të gjithë ju? Kemi një top 5 ku në fokus janë artistët shqiptarë, cilët fama sigurisht ka dhe ato peripecitë të saj, dhe për shkak profesionit kanë zgjedhur që identitetin e fëmijëve të tyre ne nuk i kemi parë absolutisht kurrë. Në ato pak foto që ato lançojnë dhe publikojnë, i shohim gjithmonë në profilet tipit ku nuk dallojnë portretin. Një hello fan nga Andos kemi, video përshëndetje për të nisur javën mbar të vi nga Andos për kësaj jave. Kemi një lajm për Cristiano Ronaldo, kemi këngën e fundit të Weeknd ku do zbulojmë ca sekrete, do flasim për Dua Lipën, të flasim për gjithë lajmet dhe thashatemet që kanë ndodhur për gjatë fundjavës. Le ta nisim me Jonas Blue dhe William Mama dhe filloi FunDay. Sa është 12 më duket, është data 12 ditën e sotme, kështu që gëzuar edhe le ta nisim javën me urimet për zemërta për gjithë ato që sot festojnë ditëlindjen apo kanë ndonjë festë të kësaj natyre, kështu që i dërgojmë nga studiot e FunDay pafundësisht puthje dhe urimet për zemërta. Një gjë un kam kuptuar se mos për gjatë këtij viti un kam patur pafund probleme shëndetësore, nuk e di, më kalova një javë pa marrë një antibiotik tjetër në koleksionin antibiotikëve të mi, nuk e di pse kaq tërës, kështu që kam kuptuar që urimi më me vlerë që dua të bëj për ditëlindje është pa diskutim të më thonë shëndet të plot për ty edhe për njerëzit që sfidon pa diskutim. Tani do të ndalojmë dhe do të kalojmë tek disa personazhe të famshëm që po njëjtë ditën e hënë e kanë më speciale sepse festojnë ditëlindjen. Duke bërë edhe një parakalim në personazhe që kanë festuar për gjatë fundjavës. Për shembull, Malia Obama ka festuar 16 vjetorin dhe jo më në shtëpinë e bardhë të shtunë. Ditën e diel ka festuar aktorit famshëm edhe kontrovers deri dikush po të mendosh ato daljet e tij publike, siç është Sheila Buff, i cili ka festuar 31 vjetorin. Ditën e sotme festojnë një ndër modelet më të bukura që kanë parakaluar ndonjëherë në pasarelën e famshme dhe më dëshiruar në botat të Victoria's Secret, Adriana Lima, 36 vjetorin, për ta përmbyllur me një tjetër artiste shumë të këndshme dhe që ka debutuar në industrinë e muzikës si një personazh shumë ndryshëm, si nga pamja, ashtu edhe nga mënyra se si ajo këndon. Dhe po flasim për suedezen Robin, 38 vjetorin feston sot, e këtë të fundit me Dancing on My Own dhe fillim tani. Ju dini tani më, po mëdojmë ta bëjmë si diçka kështu praktike që ndodhet edhe më shpesh, që është bukur. Jam, po e nisë ditën me një këngë që ti dëgjon mëngjes se kjo këngë të pëlqen, është këngë kështu si pozitivisht. Po e nisë me një mesazh të bukur që ke marrë nga një person i zemrës, je kështu super e karikuar një gjithë ditës edhe je pozitive kundrejt çfarë gjëje çfarë ndodh. Prandaj në zgjedhjen që javën ta nisim me një hello fan, ndryshe quajmë këto video që një personazh i famshëm na dërgon kudo ku ndodhet për momentin, gjiron veten me smartphone, teksta përshëndet të gjithë fansat e FunDay dhe fansat e tij konkretisht, tregon se çfarë po bën dhe na uron një javë sa më të mbar. Auguri i mbar që ne kemi për këtë javë është një personazh i cili gjithmonë ka rënë si për muzikën interesante dhe të bukur që bën, është 2 metra çun, vlen teksoj, e kemi patur ftuar edhe këtu në FunDay ku kemi kaluar një bisedë shumë të këndshme dhe mjaft sportive madje, po flasim për Andos, që unë gjithmonë i kam patur zili flokët për volum që Andos ka. Në makinën e tij ka xhiruar dhe nisë një përshëndetje, kjo është përshëndetja e Andos për gjithë ne. O Fatma, po si je mo? Uroj t'jesh mirë. Unë jam Andos,
Përshëndetje për gjithë shikuesit e emisionit tënd. Kam respekte shumë për emisionin tënd dhe ke një energji shumë mirë dhe uroj ta mbash atë energji. Unë jam për momentin jashtë Kosovës, diku, edhe jam duke punu në 2 këngë të reja, kështu që shpresoj të përfundoj sa më shpejt, edhe do i sjell tek ty, kështu që shpresoj të ty pëlqejnë shumë. Kështu që unë përshëndes shumë edhe gjithë mira. Ciao. E përshëndesim shumë edhe ne Andosin që na dha pak nga energjia e tij, edhe mezi presim produksionet e Andos për të sjellë të transmetuar e për të biseduar dhe me të rreth këtyre produksioneve, që jam i sigurt nuk do të na zhgënjej. Dhe që ne mos ta zhgënjejmë Andosin, meqense tha mos u mbisni energjinë, plot energji do të shkojmë tek French Montana dhe kënga e tij e fundit. Për gjithë ato që kanë lëvizur edhe kanë shqetësuar për gjatë gjithë kësaj fundjavë dhe kanë dëshiruar që baterinë e smartphone-it të tyre ta shpenzojnë më mirë për foto të këndshme, edhe për të postuar diçka në rrjetet sociale dhe jo për të survejuar apo për të lexuar nëpër portalet, ku kryesisht merren me media të roz, kështu që për gjithë ju që keni humbur gjithë çfarë ka ndodhur për kësaj fundjavë, sikundër e dini tani më, ne tonë nisim pak me dallavere, por me dallavere kështu në kuota të vogla që nuk janë të dëmshme absolutisht për askënd. Sikundër dhe ditën e sotme do flasim pak për ato ndodhit në show business shqiptar që kanë qenë disi më të rëndësishme dhe kush ka bërë namin më shkurt dhe shqipqe dhe të kuptojmë. Për shembull, një ndër puntatat më të shikuara kam iden të Xing me Ermalit, ka qenë ajo ku ka qenë ftuar Enca dhe ato kamerat e fshehta që i kishin marrë nga Elen, që shumë lezetshme. Gjithsesi, më në fund është pyetur për tematikën më të bujshme të vitit që po të këtij sezoni që po lëm pas, që është zënka e madhe dhe e famshme midis saj dhe Noizi, që i takonin edhe një label, i e bashkëpunonin bashkë, ishin shok të ngushtë etj. Sigurisht ka bërë përshtypje shumë dhe reagimi që ka bërë Enca, e cila ka mohuar të ketë patur një sherr, gjithsesi ka thënë kush i tha që jemi zënë, kush i tha që ne nuk do pajtohemi dhe nuk do bëjmë pushimet në dërmi, edhe unë respekt, ai ka gabuar normalisht, nuk e humbet Enca rastin për të treguar këtë të fundit. Të dy nuk është se jemi sjellë në mënyrën më të mirë të mundshme, duke pranuar që fakti që e kanë bërë publik nuk është gjëja më e mirë që mund ndodhte në rastin konkret të sherrit të tyre, po që kalon të kuptohet ndër të tjera që dhe mund ta hedhin prapë krave dhe zgjidhet sistemohet dhe të rregullohet, sikundër e kam thënë, është shumë e shkurtër jeta për të mbajtur inat dhe për të thënë me njerëzit që kemi vërdall. Një tjetër ngjarje po ka qenë e rëndësishme, kam iden ka qenë ajo e Ledrit, i cili ka qenë i ftuar tek emisioni super i këndshëm i njëkohësisht mikeshës time që e dua shumë Rudinës, mos i fol shoferit, edhe normalisht Rudina me atë sportivitetin e saj e ka pyetur pse u ndave nga Adel, që ishte dashura e tij, me cilën pati një ndarje shumë të bujshme, vlen teksohet. Edhe Ledri kështu si me gallata e ka devijuar goxha pyetjen, duke thënë që ajo mbla dhe pastaj filloi duke kënduar këngën që ka patur ai bashkë me Florën, ajo nuk ma la etj. Në mënyrë komode e ka kaluar edhe këtë pyetje dhe këtë situatë. Si kundur u përfol edhe është pyetur dhe nëse u harrum, ka qenë dedikim personal këngë e cila për 4 javë me radhë ka qenë në krye të Like Shit Top 10, edhe këtë fundit e ka mohuar dhe ka thënë që nuk është fare për jetim personal ai që unë kam kënduar. Midis këtyre lajmeve kemi edhe një lajm për të trembur, që është ai i stresit të shkret. Pse ndodhin çto tërës të liçë stresi? Stresi i është hakuar Instagrami dhe kjo është vënë re nga shumë foto që po dilni dhe po postoheshin, foto që postonin biseda të stresit me njerëz të tij, po edhe me personazhe publik, biseda as pak të këndshme, që në fund të ditës janë private, dhe nga komentet të shumta nga fansat është bërë e dukshme që ati është hakuar dhe dikush i ka vjedhur akauntin ose llogarinë e tij në Instagram. Por ta mbyllur me një lajm pozitiv, që është ai një bashkëpunimi që duket tej në horizont midis Dafina Zeqiri dhe French Montana, po përflitet deri në momentin që ne po flasim për një këngë që kësaj here asnjëri dhe asnjëri nuk do të jenë veç figurant në klip, por do të jenë protagonist edhe në të kënduar dhe shpresojmë që të vi sa më shpejt ky bashkëpunim që do t'ja bëj me siguri më të lehtë të çaj dhe të ecni në muzikën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Do ndalojmë tani tek një këngë e cila nuk ka bërë akoma një javë që është lançuar. Është Granit Dërguti, Mixej dhe Gjensila me Lova. Ore, si ishte të muhabeti që Cristiano Ronaldo si pa e marrëveshjes për baba, sa hape mbyll sytë. Ne gjithë mendonim që është në fazën e parë të stadiumit të dashura e tij, u shoh lajm deri sa kthehen që Cristiano Ronaldo është në pritje të binjakëve. Di njëri që jo në pritje, po erdhën binjakët në jetë. Paktën nuk është nga e dashura e tij, po nga një nën zëvendësuese. Paktën kështu po përflit deri tani, mediat portugeze e kanë bombarduar me lajme të saj natyre, edhe thjesht flitet që nuk dihet se ku janë dy binjakët, thjesht po flitet që kanë ardhur në dy binjakë që janë fëmijë të Cristiano Ronaldos dhe madje kanë lidhur
ditën e enjte thonë, edhe Eva e Mateo janë emrat e personazheve, nuk është Georgina e dashur e tij aktuale, por që në zëvendësuese. Se sa është trilluar kjo historia që unë kam pak vështirë ta besoj, më thënë drejtën, dhe sa është vërtet nuk ditem, po hajde ta nisim japën edhe pak të shokuar edhe me pyetje pse jo, këndshëm do të ishte. Kanë raportuar gjithë mediat mbar për këtë të fundit, vetëm Cristiano Ronaldo apo agjentët e tij apo ekipi i tij nuk ka thënë asgjë konkrete deri në momentin që ne po flasim, kështu që le të presim ta vërtetoj apo ta mbyll këtë muhabet apo një gjë është e sigurt ai do fëmijën, kështu që edhe kjo do të rri mirë kam ide në si situatë. Do të cilëm tani Martin Garrix, i cili shumë shpejt do të jetë edhe në Shkup me sa di duke kënduar madje fundjavës. Produksioni i tij fundit i cili po bën xhiron edhe në për radio është ai me Troye Sivan, There For You. Kjo është kënga ime e preferuar e momentit, me thënë drejtën jam apasionuar shumë pas këngës Rita Ora së fundit fare dhe mezi pres të ketë një klip dhe një ndër gjërat që unë jam mërzitur ditë e parë kur janë çoj thash po pse moj vajzë nuk e bërë një videoklip sa i këngë që ne ta luanim non stop këtu në FunDay. Se në një farë mënyrë jetë shumë muzikë është komplet një thotë gjesh të kapësh ritmin dhe ta marrësh duke kënduar, duke kërcyer të tjetra akoma dhe më këndshëm. Megjithëse jemi tek muzika dhe te këngët e bukura, e tillë është dhe kjo e fundit. Tani, nëse dikush mund të thotë okej, le të vazhdoj, le të thotë, por kam idenë askush nuk guxon të që The Weeknd na ka zhgënjyer apo ka dështuar në të paktën një produksion muzikor. Sidomos në albumin e tij të fundit, ka mbetur surprizuar çdo target group, madje rrezik dhe gjyshja ime është bërë fan se The Weeknd tani më së fundmi. Secret, kjo është kënga e latuar jo më larg se ditën e djeshme nga The Weeknd. Nuk kemi çfarë të shtojmë për vokalin e tij, për mënyrën se si ai e sjell këngën, është gjithmonë unik, ndryshëm dhe ne të gjithë e dashurojmë. Por mos marr parasysh klikimet e shumta që akumulon tek secila këngë, Starboy është rrugës për të bërë 2 miliard tani më dhe me të drejtë. Madje i përfolur shumë edhe për marrëdhënien e tij të dashurisë me Selenën, gjithsesi duket po e shijojnë së shumti dhe po inspirohen të dy paralelisht për të krijuar akoma dhe më shumë muzikë dhe për të krijuar gjëra të bukura. Një klip shumë gati futurist, po shumë i këndshëm, ku sigurisht protagonist në klip është edhe vetë The Weeknd. Vjen tani kënga e tij më e fundit, gjithashtu shumë e bukur. Shoj. Edhe Dua Lipa do t'jetë pjesë e FunDay, edhe me këngë pak më vonë, por me një lajm shumë interesant. Tani të bëj një propozim live, është edhe keq se nuk reagon dot keq, domethënë do ta mbash veten në maksimum. Çfarë ka ndodhur këngë e tij? Gjithashtu është përfolur shumë për Dua Lipën. Pak ditë më herë të përfol për rikthimin e saj në dashurinë, vetëm që ne ja njohim mediatikisht dhe urojmë shumë që të jetë vërtet. Tani kot nuk është ai në kuzhinën e Dua Lipës në video që ajo poston në rrjetet sociale. Së dyti u përfol për një propozim për martesë që Dua Lipa ka marrë live. Ka qenë ndër të tjera duke normalisht është në këtë fazë ku po lançon këngën e saj më së fundit Lost in Your Light në bashkëpunim me Miguel dhe intervistat janë të shumta për të promovuar dhe vetë këngën. E fundit fare ka qenë në Capital FM ku është ftuar për gjithë projektet e saj muzikore, ka folur për këtë të fundit dhe në fund teksa po bën një mbyllje ku bën këtë foton që i bën share në rrjetet sociale. Moderatori është ulur në gjuhë dhe i ka bërë një propozim modest për pamunaz, për të martuar me të. Edhe përgjigja e Dua Lipës ka qenë shumë pozitive, duke marrë parasysh se sa janë fikur kamerat, pastaj një zot disi çfarë mund të jeton aty djalit, po përsa kur kamerat ishin të ndezura ne menduam që ato do të martohen me vërtet. Më duket se kemi edhe një foto. Ja ku është edhe foto cilën vetë Dua Lipa ka qenë ajo e cila e dori në rrjetet sociale në Instagram dhe tregoi që unë i thash po, martova, do martohem me prezantuesin në fjalë Roman. Okej, e gjitha kjo ka qenë në kuadrin e batutave televizive që bëhen nga hera, jo për të marrë dhe kaq seriozisht me sa kemi kuptuar dhe nga vetë postimi i Dua Lipës. Do ta sjellim tani me produksionin e saj më të fundit, e cila vren tek sot është komentuar shumë pozitivisht nga detaji i parë tek i fundit në klip, po edhe si produksion muzikor. Lost in Your Light. Unë mbaj mend shumë mirë këngën e Carly Rae Jepsen, I Really Like You, me shumë drejtën atë kohë u bë virus, dhe momenti Giulio që të detyroja të vendosje. Ne ta themi që Giulio nuk është dhe kaq shumë fancy i Carly Rae Jepsen, por virusi më i madh që ne jemi bërë kështu, na është bërë dhe panik, ka qenë Call Me Maybe nga ky personazh që paçka se nuk është e vogël në moshë, target grupi i preferuar që më shumti është një imazh adoleshentesh edhe këtë fund e duan shumë edhe kam idenë ato që klikojnë dhe komentojnë dhe dëgjojnë non-stop këngët e kësaj fundit. Ne nuk do të sillim I Really Like You dhe as Carly Rae Jepsen në versionin primar, përkundërzi do të sillim një version tjetër që një ndër bandat gjithashtu më të lakuar
preferuar dhe më të preferuar në për këto portalet ku enkas merren personazhe bëjnë cover. Against the Current i ngjan shumë Boys Avenue që janë banda më e famshme e të bërit cover song. Against the Current janë banda që do sillin I Really Like You në version shumë interesant, shumë të këndshëm që edhe vetë Carly Rae Jepsen kam qenë ta këndoj 23 herë në këtë version. Përpara se ne të zbulojmë kush është cover song që kemi zgjedhur për ta përcjellë ditën e sotme, dua të zbulojmë pak emailin funday@tv.ali për shënuar, në cilën ju jeni super të ftuar të bashkoheni me ne, të na nisni një cover song që ju bëni, këngën tuaj të preferuar duke kënduar në versionin tuaj, jeni të mirë pritur të na shkruani në këtë email për ta bërë më vonë pjesë të FunDay. Kaq kishim për të bërë, shohim cover song. Tani e vërë sa bukur pas në sistemuar të taj, kam qifta në një aty për. Do më të njota mama të. Okej, kemi një report në këto momente, edhe sigurisht vjen bukur ose Albi, por një report e gjithmonë tani më e kemi thënë. Është fest edhe një inaugurim në mes në zemër të Tiranës, ku flasim për Telekom, ku më saktë është një ambient ekzistuar tani më shumë e bukur në zemër të bllokut më konkretisht, por që vjen rikonceptuar në një formë tjetër, në formë një verandë, një terase shumë të këndshme, me muzikë, me DJ, me koktejle etj, siç i ka hi edhe vetë Telekomi, ku ju mund të shpenzoni mbrëmjet tuaja të këndshme. Se çfarë ka ndodhur më shumë edhe për të na treguar këtë shtesën e re tani me këtë verandën interesante, do të mund të shohim në reportin tani dhe Albi nuk lë gjë pa na thënë. Shohim. Vera nënë kupton më shumë të dala, më shumë muzikë, më shumë koktele dhe sigurisht ambiente interesante me njerëz interesant. I tillë është Telekom Lounge, i cili hapet sot në Tiranë për t'ju mirëpritur juve gjatë gjithë verës. Na ndiqni më tepër në këtë report me mua Albin dhe shijojeni. Roza, nëse ka dikë që të gjen gjithmonë te Telekomi, ajo je ti. Që do thotë, ne gjithë, ai kushdo që të vi te Telekomi do të gjetë gjithmonë ty këtu. Po si ke provuar koktejlet sa të mira janë? Pse jo? Koktejlet janë shumë mira, ambienti ishte shumë interesant, njerëzit po ashtu. Edhe njerëzit të bëjnë të bukur vendin, kështu që besoj se nuk ka vend për fjalë, shi vërtet. Edhe shif edhe përballë. Sigurisht. Roza, të pyes pak se ti pak a shumë le të themi je e shtëpisë këtu, le të themi je si mikpritse në Telekom. Si do të jetë Vera në Telekom Lounge? Vera do jetë e nxehtë, Vera do jetë e shijshme, Vera do jetë dekse, Vera do jetë seksi, Vera do jetë like Telekom Lounge. Tani këto qytete janë për Telekomin apo fole për veten këtu? Fola për Telekomin. Përfshir me mua aty brenda te banaku me gotën time përpara. Ku do shkoj Roza gjatë verës, përveç në Telekom? Në gusht jam në Francë, në Bordeaux, nga Bordeaux nisem me shumë probabilitet në Bangkok, në Tajland. Po atje çfarë do bësh? Atje me kushërinë time do gjëmojmë për aventura. Tani më the që në Bangkok do shkosh me kushurirën. Po tani tatuazhin e njëjtë këtu kemi këtë. Tatuazhi, po, shiko ka i gjë se njerëzit e dinë që ti ke edhe një dashur, e kupton? Me atë dashurin do bërë ca pushime apo? Kush ka dashur? Nuk e ke më.
Mos është jam unë, moj, apo jo? Jo. Se për komplet ky vlasë di do me tonë. Telekom Lounge është një ambient i ri, do të thotë është një ambient i ri konceptuar. Unë personalisht këtë lokal e quaj lokal vitrin, sepse ti ulesh dhe nga të gjitha anët je i rrethuar nga rruga, nga makinat luksoze që qarkullojnë në blok, që të shikojnë, që të rrinë vështrime. Është një vend shumë, me thënë Telekom Lounge, unë e shoh si një vend shumë i bukur për të gjuajtur, për të rënë në sy, për të evidentuar, sepse është praktikisht lokal vitrin. Ti vjen ulesh tu si ku ulesh në vitrin. Me thënë edhe ku ka më bukur se sa të jesh në pa në sy të gjithëve. Besoj se pak a shumë të gjithë klientela këtë gjë kërkojnë edhe Telekom Lounge ka. Uroj që të po kënaqeni, të kaloni bukur, edhe pse jo të nxeheni pak. Tani më futet dhe mua një putje në faqe dhe bjem rahat. Nuk e di nëse ju ka ndodhur të keni miq apo të afërt njerëz që posedojnë dhe flasin shumë gjuhë, do isha bërë lëmsh për një njerëz në tyre se mezi flasim shqipen, edhe shqipen e flas me 200 orë dhe askush nuk merr vesh, ndonjëherë dhe unë vetë nuk e kuptoj veten, po nuk e evitoj dot në pjesë. Konkretisht, sipas një studimi, janë kuptuar sikletet që ju ndodhin ose ato luftrat e vogla që ndodhin personazhe që posedojnë dhe flasin shumë gjuhë të huaja, që ne tjerë që mezi flasim edhe këto që flasim, të mos ndihemi edhe kaq keq. Së pari, njerëzit gjithmonë do thonë që do të kërkojnë gjithmonë të thuash diçka në gjuhën tjetër. Për shembull, si thon më të urrej në këtë gjuhë, ose po këtë gjuhën si thon të dua etj etj, dhe ti do bësh një Google, një version më modern. Ti gjithmonë do të kesh një fjalë në majë të gjuhës, pra që nuk po të kujtohet, dhe ta gjej tjetrin në gjuhën tjetër. Ose ti e di atë fjalë, por në gjuhë tjetër të botës. Personaliteti jot ndryshon disa herë për ta gjithë se çohesh si francez, përfundon si gjerman, je një italian në mes, etj. Ju aksidentalisht filloni dhe ju flisni njerëzve me gjuhë të tjera, domethënë nga këto që bëjnë mashapa dhe i përzihen, që unë nuk është se i kam dhe shumë qejf, gjysmë e fillon fjalin italisht e përfundon frëngjisht. Njerëzit e vendit tuaj dhe mendojnë se ju jeni një huaj. Ka edhe një anë tjetër pozitive, sepse ti mund të flasësh në ambiente publike, shanat të tjetrin sy për sy, ai nuk nervos, si gjë në gjuhë nga këto që nuk kuptohen kur në botë. Jeni gjithmonë duke kërkuar të mësoni një gjuhë të re dhe një kulturë tjetër, kur ju dëgjoni dikë tjetër që flet një gjuhë që ju nuk e njihni, më njëherë kërkoni ta dëgjoni për të kuptuar se çfarë po thotë, se ne vdesim marrë vesh se çfarë po thotë ai tjetri, domethënë ne kemi shumë qejf. Unë një herë, o zoti i madh, më që nuk vras veten kur kuptoj që dikush po flet një gjuhë që unë nuk e marr vesh. Gjithsesi, është gjithmonë talent dhe aftësi të dish sa më gjuhë të botës, njohësh edhe kultura etj. Ka lezet në një farë mënyre. Do të stopojmë tani te një tjetër hapësirë muzikore, e radhës dedikohet dhe gjitha Kapitalti, i cili është edhe kampioni kësaj jave, sa i takon listës së 10 këngëve më të mira shqiptare në Lake Ship Top 10. Pse po ma lun lojën? Okej, me Bërë në sfond, e cila gjithashtu po ndesh në shumë sukses e kohët e fundit dhe ne jemi të lumtur për këtë. Jam i sigurt që do rezervoj një këngë tjetër për verën, kështu si më ritmike. Nuk e di pse e kam këmbën, po çfarë se nuk është se ka shumë gjë Bërë, ose do mund ta shoh në dasëm shqiptare që na vizitojnë, se më shumë po na vizitojnë gocat për dafë ose për evente apo për koncerte. Do të shkojmë tani tek një top 5 ai ndërtuar për ditën e sotme. Sikur ndodh sot ditë, mundohemi që personazhet i sjellim me emnusin e përbashkët, të përkthyer në 5 foto që kanë ai tipar disi special. Shumë nga këto janë të famshëm edhe të suksesin profesorin e tyre, dhe kjo deri diku i penalizon për ta bërë jetën e tyre publike për një arsye apo një tjetër, po dhe thjesht zgjedhin që të jenë diskret, sidomos portretet e fëmijëve. Po flasim për personazhe që kur nuk kemi parë një foto të qartë të tyre me fëmijën dhe ne nuk i njohim se kujt i ngjajnë mamit apo babit konkretisht. Për kë bëhet fjalë, ne shohim fotot.
Përpara do stopojmë tek prezantuesja shumë e njohur dhe e dashur Alketa Vesiu, nuk i ka shfaqur asnjëherë publikisht fëmijët e saj, edhe nëse ka publikuar në një foto bashkë me ta, ka qenë një moment special duke shprehur dashurinë nëpërmjet një postimi, por që nuk duket portreti. Dim vetëm që vajza quhet Nicole, ndërsa djali Lionel. Do të kalojmë tek një tjetër personazh, është Aurela. Aurela Gaci gjithashtu nuk ka dashur ta bëjë publike fytyrën e vajzës së dytë Abigail. Shkrimtarja vetëm tregon pjesë të prapme e të trupit edhe jo fytyrën sikundër ne kemi vënë re, po Aurela është goxha popullore dhe nuk e nxjerr për të mos e marrë mësysh. Për stopuar tek një tjetër moderatore pa diskutim më e preferuara shqiptare, ajo të bashorti i saj Arditi kanë disa vite që janë në lidhje dhe familja e tyre zgjeruar me ardhin e jetë të djalit, fytyrën e cilit nuk e zbulon pothuajse asnjëherë diçka në mbulon. Djali quhet Joni, që duket shumë i këndshëm në ato pak foto që Arbana poston. Ishte 25 korrik kur erdhi në jetë djali i kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama. Zaho emri i fundit, fëmia e kryeministrit aktual nuk është bërë akoma publik me fotot kështu në portret. Ka publikuar një video pak kohë më parë në Instagram duke luajtur me djalin, por fytyrën e cilit nuk e shfaqi në asnjë moment. E mbyllim me familjen e Arjan Çanit. Ore shumë pak e din që Arjan Çani ka fëmijë, disa fëmijë, ku vjen puna tek moderatori i njohur. Është babai i dy fëmijëve, një djalë dhe një vajzë që i ka mbatur larg vëmendjes mediatike, madje fytyrën e vajzës nuk e ka zbuluar thuajse kurrë, dhe kjo foto është bërë nga paparazzi, ku është bashortja e Arjanit bashku me vajzën e tij. Okej, këto ishin disa nga personazhet, ka dhe shumë të tjerë, por është drejta e gjithë secilit të ruaj privatësinë e jetës. Absolutisht, dhe ne duhet ta respektojmë definitivisht të fundit. Do të kalojmë tek një tjetër këngë. Ne jemi thuajse drejt fundit FunDay dhe për ditën e sotme, dhe nga fundi përkujtojmë edhe programin që do të nisi në pjesën e mbetër të ditës, se çfarë do sjellin për gjithë ju, që mjafton që ndorni shoqërinë tonë, edhe të gjithë programet që jeni të Përmbledhja përgatit. Tani në 72.00 që i bie konkretisht sa po të mbaroj FunDay, ju do të mund të ndiqni behind the music, ndryshe përkthehet në dokumentar në cilin analizon jetën edhe karrierën artistike të personazheve që tani më kanë ndërtuar një karrierë shumë të këndshme dhe të adhurueshme, që mund ta keni sili në nivele ndërkombëtare. Krip dhe Piper do të nisë rrugtimin e tyre edhe për këtë javë në ditën e sotme në 18.00, si ndryshe në orën 6, ju dini tani më çunat, Ati dhe Indriti në kuzhinën e tyre e quajtur Krip dhe Piper, sillim çdo ditë një recetë kuzhine që mund ta gatuani fare thjesht për ju, se janë të gjëra të thjeshta. Në orën 6 të pasdites ose 18.00. 30 minuta më vonë ju informon Liliri për çfarë do lloj gjëje që ka ndodhur në mbar botën, përfshirë edhe Shqipërinë. Ndryshe ky është edicioni informativ. 30 minuta pas Ilirit nis edhe rrugtimi i Rudit dhe Mateos me treja, çunat vin çdo ditë në orën 19.00, ku pa diskutim rezervojnë shumë të qeshura për gjithë ju. Një arsye kjo për të mos i humbur. Në orën 8 të darkës është Gikru me Jonkon, gjithashtu një tjetër djalë i adhurueshëm këtu për ta përmbyllur me Sin Love It Could Happen to You. Ky është titulli i filmit romantik që do të vijë në mbrëmjen e sotme për ta nisur javën plot me dashuri. DJ Khaled mblodhi gjithë çunat e lagjes dhe bëri I'm the One. Ne jemi në fund të FunDay edhe për ditën e sotme, kështu që mbaruam, sido që tjetë çështja. Faleminderit shumë që qëndruat me ne edhe për sot 2 orë të tëra, sikur në do dhe nesër, është e marrë, dhe shpenzojmë njëri tjetrin. Deri të premte bashkë kemi në çdo orar të drekës, këtu nga ora 3 deri në orën 5, ose 15 deri në orën 17. Ju bëjmë edhe atë ftesën e fundit hapur dhe plot me dashuri që të bashkoheni me ne në rrjetet tona sociale, në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në website-in intv.al, gjithmonë më shumë në emrin Tv Albania. Mos harroni të votoni për këngën tuaj preferuar shqiptare në intv.al/top10. Ditën e premte në pjesën e dytë FunDay ne sjellim chartin muzikor të javës, Like Ship Top 10, sikundër ne sjellim edhe të dielën në orën 10 mëngjesit në In Radio Qytet 5.7 listën e 10 këngëve më të mira javën e shkuar. Në vot parë kishin kapital time pse po ma lum lojën, po jeni ju vetëm në sajt votave tuaj që mund të ndryshoni dhe të bëni ato inversionet e këndshme në pozicionet e këngëve. Do ta mbyllim edhe për ditën e sotme. Sot gjithashtu mbyllet edhe fushata me syze e cool, do të kalkulojmë pak më vonë të gjitha fotot tuaj për gjithë atë që është më cool, personazhet do të kontaktohet edhe do të dhurojnë syze nga Lux Optika, që ju do të mund ta shihni në përgjithësi rrjeteve tona sociale, po edhe këtu në FunDay. Mirupafshim, dhuroni dashuri.